Ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka reaguar pas akuzave të BD-së se ai ka patur lidhje me grupin Bajri, për të cilit janë arrestuar 11 persona. Nga Shkodra, Bushati ka inkurajuar institucionet për të vazhduar luftën kundër krimit dhe korrupsionit dhe ka akuzuar opozitën për shpifje. Besoj se duhet të tregohemi gjithë duruar me opozitën që ka humbur besimin tek vota dhe ka humbur besimin tek koncepti alternativ ndaj qeverisë. Dhe përsa kohë e ka humbur këtë besim, nuk është se do të presim ditë më të mira në këtë drejtim. Thjesht për keqardhjen time më të madhe për nivelin e debatit, për shpifjet që tentojnë të helmojnë hapësirën publike, dhe nga ana tjetër duhet i bëj thirrje gjithë institucionet shtetit së drejtës të vazhdojnë luftën pa kompromis kundër krimit dhe kundër korrupsionit. Shpresoj që edhe opozita të bëjë të njëjtën gjë. Sipas Bushatit, akuzat e pabazuara që po mbizotërojnë klasën politike po krijojnë një atmosferë penguese për procesin e integrimit. Situata politike natyrisht e bazuar mbi trillime dhe shpifje, duke përfshirë edhe Shkodrën, nuk është një atmosferë që mund të krijojë terrenin e përshtatshëm për të ecur më shpejt në procesin e integrimit evropian. Nga ana tjetër, më duhet të them që reformat cilat ju i referoni janë më tepër kërkesë e vetë qytetarëve të zakonshëm këtij vendi, sesa e komunitetit ndërkombëtar. Partia Demokratike e ka akuzuar Bushatin se ka patur lidhje me grupin Bajri dhe e ka përdorur këtë grup gjatë zgjedhjeve të kaluara për të influencuar tek votuesit.